Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Falenderojmë Allahun, Zotin e gjithësisë, mirësitë dhe bekimet e Zotit. Qofshin mbi dashurinë e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekën dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu, i lutem, o Allahu Zoti ynë, inna nes'eluke ilmen nafian wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. O Allah o Zot, na dhuro dije të dobishme, na mundëso vepra të mira, e na furnizo Zot sa të jemi gjallë me furnizim të pastër dhe halal. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna tibahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nes'aluka as-sawab fi al-qawli wal-amal. O Allah o Zot, na njime të vërtetën dhe na bëj pasues vërtetës mbasi ta njohim. O Allah, o Zot, në njimet kotën dhe në rargon nga e kota në basit të njohim. Allahumma gjall ma në të allemuhu, wa në allimuhu, hujgjeten lëna la hujgjeten alejna, shahiden lëna la shahiden alejna, shafian lëna indeka rabbel alemin, jome la jenfa umalun, wala benun, illa men eta Allahe bi kalbin selim. Allahumma gjall e gjallu i lutem që dhja që marim, dhe dija që japim të jetë argument për ne ditën kur takojmë Zotin, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh. Allahu t'i lutim që dija që ne marrim të japim të jetë ndërmjetësimi ynë në botën tjetër, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pasardhësit, vetëm sa ai që i vjen Zotit me zemër të pastër dhe të shëndetshme. Diçka rreth komentimit të ajetit numër 33 në surën El-Anfal. Ajeti 33 i surës El-Anfal është fjala e madhe e Zot. O ma kan Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. O ma kan Allahu li yu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allahu kur nuk do t'i dënonte përderisa ti je në mesin e tyre. Allahu kur nuk do të dënojë një popull përderisa ai popull i kërkon faljen Zotit. Quhet ky ajet, ajeti i 33 i surës El-Anfal, ajeti i dy garancive. Ajeti i dy garancive. Pra Zoti i Madh ka dhënë garanci se nëse pejgamberi sa ose më zgjall në një popull, ai popull është i shpëtuar nga dënimi, pra nuk e kap dënimin të madh të Zotit. Garancia e dytë është garancia e istighfarit. Pra përderisa ka njerëz që i kërkojnë faljen Zotit, bëjnë istighfar, Allahu xhalla xhelaluhu jo vetëm që këta njerëz ka për të shpëtuar, po edhe popullin ku janë këta njerëz Zoti ka për të shpëtuar. Për këtë arsye kam thënë që e para, pra prezenca e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose qenia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në një popull mund të funksionojë edhe me prezencën e sunetit të tij. Kam thënë prezenca e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është dy llojesh, prezenca me trupin e tij sallallahu alaihi wasallam, pra kur ka qenë ai gjallë, dhe prezenca e traditës së tij, pra më të vërtetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë dhe është tashmë në jetën e barzakhut. Mirpo njerëzit mbas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mund ta mbajnë gjallë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përderisa suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i dukshëm, shfaqet dhe njerëzit i përmbahen sunetit, pra traditës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kjo është një lloj garancie për personat, po edhe për popullin ku njerëzit i përmbahen traditës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye kanë thënë dietarët, ky ajet zakonisht përmendet atëherë kur flitet për rëndësinë që ka suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sepse më të vërtetë pejgamberi sa se më është largu nga kjo botë, mirë po, tradita e ti, suneti e ti, mund të mbahen gjallë. Dhe në fund fare, qëllimi kush ka qenë? Qëllimi ka qenë që tradita pejgamberi sa se më zdesi kur. Ky është qëllimi. Për këtë arsye, ata njerëz që i përmbahen traditës pejgamberit alayhis salam ose sunetit pejgamberit alayhis salam, se vapin dhe shpërblimin e kanë të madh tek Zoti. Për tre arsye. Arsye e parë, se feja nuk ka kuptim
po nuk u interpretu nga mënyra se si e ka kuptu fenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Arsyeja e dytë se vapi është shpërblimi i madh që ka ti jesh në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe arsyeja e tretë se ti bësh sebeb që mos vdesi dhe mos shuhet diçka që është për islamin dhe për fesë që është tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye në hadithin e njohur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha do të vinë një kohë që njerëzit do të kenë shpërblim të madh. Ata që e ngjallin sunetin tim do të kenë shpërblimin e 50-ve. Than sahabët 50-ve prej tyre, tha jo, 50-ve prej jush. Pra një që i përmbahet tamam sunetin e pejgamberit e selam, traditës pejgamberit e selam, dhe e ngjall sunetin e pejgamberit e selam, pra e kthen edhe herë të njët, se vapi të shpërblimi ti do tjetë shumë i madh tek Zoti. Sa që pejgamberi sa ka thënë, sa 50 sahabe, sa 50 sahabe do të jetë shpërblimi njeriu i cili mban gjallë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse duke mbajtur gjallë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është mënyra më e duhur për të vdekur ose për shkatruar bidatet, sajesat në fe. Pra në momentin që është suneti, vdes bidati. Bidati çdo thotë sajesat në fe, shtesat në fe, shpikjet në fe, shpikjet në adhurim, vdesin kur është tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam gjallë. Momentin që shuhet tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë automatikisht do të lindin bidatet. Për këtë arsye kanë thënë ma uhyet sunnetun illa umitet bidatun. Sa herë që ngjallet një sunet pa një traditë e pejgamberit sallallahu alajhi largohet ose vdes një bidat, pra një sajes, një shtesë në fe. O ma uhjet bidatun, o ma uhditet bidatun, illa mate me kanë ha sunnetun. Dhe sajes që shpiket diçka ose sajot, diçka në fe ose në adhurim, në vend të saj është duk një sunet. Dhe po t'i shofësh bidatet, për balë suneteve do t'i gjesh një me një. Gjdo bidat. Gjdo bidat që mund të shkojnë në mend, do të gjejë se në vend asaj është diçka tjetër që është sunet mos më u bë. Dhe sa herë që ngjallet një sunet në mesin e muslimanëve, humbet një bidat automatikisht. Çdo lloj bidati që mund të shkojë në mend, çdo lloj bidati që mund të shkojë në mend, do të shkojë tek origjina e vërtetë e sunetit pejgamberit alayhis salam. Pse? Sepse Zoti i Madh ka dhënë garancinë në Kur'an, ka thënë Zoti në Kur'an: El jo me ekmeltu lëkum dinëkum, o atmemtu alejkum njëmëti, o aradhitu lëkum lë islam e dina. El jo me ekmeltu lëkum dinëkum, sot e plotsova për ju fen. Zoti thot e plotsova, në baroj, kaj. Sot e plotsova për ju fen, i përsosa të gjitha mirësit, dhuntit dhe begatit e mija ndajush. Pra sot, në këta jetë, kur ka zbrit kjo jetë kuranor, Zotit thot e plotsova fen, feja umbyll, dhe i kam përsos, i kam plotsu, i kam derdh të gjitha mirësit dhe begatit e mija ndajush me mbylljen dhe me ardhin e këta jetë kuranor. O atmemtu alejkum ni'meti, o aradhitu lekum islam e dina, dhe jam i knaqur që si Zot të adhurohem me islamin si fe. Për këtë arsye, kur është pyet Imam Maliku, rahimahullah, ka thënë, kur e kanë pyet për bidatin, a mund tjetë bidati i mirë, ose sajesa, shtojca, në fe, shpikja në fe, a mund tjetë e mirë, ka thënë Imam Maliku, rahimahullah, men zame në fiddini bidatën hasenetën, fe kad zame në Muhammeden, sallallahu alaihi wasallam, khanë rrisale, لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kush pretendon se në fenë e Zotit ka shtesa, shpikje, sajesa të mira, ky njeri po pretendon se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka tradhtuar fjalën e Zotit, shpalljen se Zoti thot në Kur'an, sot e plotsova. Na mbetet, me që jemi këtu te kjo përpara se të vim tek pyetja tjetër, në mbetet për sqaruar një meselë e vogël. Disa prej dietarëve kanë përmendur në librat e tyre se ka bidat hasen, bidat të mirë,
bidatja mund të jetë i mirë, ndërkohë që pejgamberi sa më thotë çdo sa jes në fe është humbje, dhe çdo humbje është në zjarr xhenem. A mund të ketë zjarr xhenemit të mirë? Nuk mund të ketë. Po mirë, dietarë që kanë thënë se bidatja hasene, bidati i mirë, çka kuptimi ka kjo punë dhe çfarë qëllimi kanë pas kur e kanë thënë këtë fjalë? I pari që ka deklaruar këtë lloj deklarate ka qenë Omer ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mi vë ne do të vrejmë se mënyra se si e ka shprehë Omeri radhiyallahu anhu, rasti dhe arsyeja përsa e ka përmend Omeri radhiyallahu anhu, është krejt ndryshe nga kjo që dikush do ta përdorë si argument. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është fal namazi teravis disa net. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u tërhoqi nga falja teravive. Dhe kur doli me fal sabahun, e gjeti xhamin plot. Dhe sahabët radhiyallahu ta'ala nuk e pyetën direkt, po e pyetën ato më të afërtit. Pra njerëzit më të afërt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e pyetën pse nuk dole mbrëm. Se natën e parë kishte pak njerëz. Natën e dytë u mbush xhamia pothuajse plot. Natën e tretë të teravive u mbush xhamia plot edhe pjesa jashtë xhamisë. Natën e katërt nuk doli, u tërhoq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe kur doli për sabah e gjeti xhamin plot, se njerëzit kishin ardhur dhe pritën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk doli, ata ndejtën aty derisa erdhi sabahu. Tha pejgamberi Zotit, pse nuk dole mbrëm? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khashitu an yufradu alaykum. Tha kisha frikë se mos Zoti po a bën farz muslimanëve që mua fal për teravih. Dhe u tërhoq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe s'ka fal më teravih derisa ka ndruje. Kështu ka vazhdu puna deri në kohën e Ebu Bekrit. As Ebu Bekri nuk i fali më teravih, se tha nuk mund ta bëj diçka që s'ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Deri në kohën e Khilafetit të Omerit, kur erdhi Omeri radhiyallahu ta'ala në pushtet, një natë Ramazani futet në xhami dhe i gjen njerëzit që faleshin copa-copa, tufa-tufa. Hyte i fal, i pal, dilte, hynte i pal tjetër njerëzish, dilte, i grup. Dhe tha Umeri radhiyallahu anhu, sikur ti kisha mbledh njerëzit që të faleshin me një imam. U konsultu me disa sahabe, disa e kundërshtun dhe disa ja aprovuan. Dhe Omer radhiyallahu anhu mori vendimin si halife që ishte, që të falen njerëzit me teravih me xhamat, me një imam. Dhe kështu bëri. Ditën e parë s'kishte shumë njerëz, as të dytën, kur vjen Omer radhiyallahu anhu në xhami mas një javë, e shef që xhamia ishte plot, imam i muslimanëve ishte Ubej ibn Ka'bi. Edhe u kënaq Omer radhiyallahu anhu, dhe mas e falin namazin me muslimanët, tha: Ni'metul bidati hadhihi, sa bidat i mirë ose sa risi e mirë kjo. U knaqë Omeri radhiyallahu anhu atë që bëri. Omeri radhiyallahu anhu kur tha bidat i mirë, kishte për qëllim shpikjen në fe, ky është diskutimi, apo kishte për qëllim anën gjuhësore të kuptimit të fjalës bidat? Se fjala bidat do thotë diçka e re. Sa jes, Omeri radhiyallahu anhu kishte për qëllim fjalën nga kuptimi gjuhësor i fjalës bidat, risin apo sa jesën? Këtu te kjo ngjarje. Sepse fjala bidat ka kuptimin e risis dhe ka kuptimin e sa jesës. Këtu në këtë ngjarje që ndodhi nga Omeri radhiyallahu anhu, çka kuptimi bie që të ketë fjala bidat? Ka kuptimin e risis apo kuptimin e sa jesës? Ka kuptimin e risis, diçka e re, po faktikisht risi me origjin apo pa origjin? Risi me origjin. Kërë për këtë arsye risia në fe, nëse ka origjin, nuk ka problem se i thuhet bidat i mirë, bidat hasen. Qose risia në fe, shpikja në fe është me origjin, pra ka ndodhur dikur, po thjesht ka humb, kjo quhet, mund ta quhesh bidat i mirë nga ana gjuhësore, por faktikisht në analizën fetare se ka emrin sunet. Rasti i Omerit radhiyallahu anhu. Omer radhiyallahu anhu fali një namaz siç e ka fal pejgamberi sa në Ramazan, me imam, me një imam edhe me xhamat. Omer radhiyallahu anhu shtoi në fenë e Zotit diçka
apo ngjalli diçka që kishte humbur nga feja e Zotit. Omer radiallahu anhu ngjalli diçka që kishte humbur, një sunet që njerëzit nuk po e bëjshin, sepse pejgamberi sa nuk e boni se kishte frikë se mos ju bëhet obligim njerëzve një gjë e tillë. Me vdekjen e pejgamberit sa frika s'është më, pse? Sepse nuk mund bëhet diçka obligim nëse pejgamberi sa nuk është gjallë. I vetmi person që ka drejt thot për diçka që është obligim apo e pëlqyeshme është pejgamberi sa. Me vdekjen e pejgamberit sa meraku ose frika iku, atëherë na mbetet të ringjallim sunetin e pejgamberit sa. Për këtë arsye, nëse bidatet janë sunete të humbura, mund t'i quajsh pa merak bidatun hasene. Edhe i herë, nëse bidatet janë sunete të zhdukura dhe vjen dikush edhe i ngjall dhe populli me padituri i qumë bidate, s'ka problem. Ose dikush i qumë bidate i mirë, s'ka si problem. A mon qovë se dikush vjen me njërisi në fe, e cila faktikisht në të vërtet nuk është në një synet i humbur, atëherë këquhet bidatun me dhmume, bidat i keq, edhe i rrezikshëm. Dhe pejgamberi sa kur ka fol për bidatet, ka pas për qëllim këtë, dhe nuk ka pas për qëllim këtë. Për këtë arsye në hadith, pejgamberi sa thot, men senne fil islami sunneten haseneten, kanë lehu min ejriha wa ejri men amila biha ila yawmil qiyamati duna an yanqusa min ujurihim shay'a wa man sanna fil islam sunnatan sayyatan kanu lahu min wizriha wa wizri man amila biha ila yawmil qiyamati duna an yanqusa min awzarihim shay'a. Ai njeri i cili sanna fil islam, ai njeri i cili shpik, i cili bën në islam diçka të mirë, do të marri shpërblimin e saj dhe shpërblimin e çdo kujt që ta bëjë këtë të mirë më pas deri në ditën e kiametit pa ju paksuar dhe mangësuar asgjë për shpërblimin. E kush sjell ose shpik diçka që është e keqe dhe njerëzit e bëjnë më pas ti, do të marri gjunahet e saj dhe gjunahet e çdo kujt që e bën këtë gjë deri në ditën e gjykimit pa ju mangësuar nga gjunahet e njëri tjetrit asgjë. Men senne fil islam, ai njëri i cili sjell në fe diçka të mirë, çfarë ka për qëllim pejgamberi sa diçka të mirë? A mund sjellë dikush në fe diçka që është e mirë që se ka sjell pejgamberi sa? Çfarë ka për qëllim pejgamberi sa men senne fil islam? Ka për qëllim çdo njëri i cili bën diçka që njerëzit se kanë bërë, mirëpo është prej fesë, ngjall diçka që është prej fesë, sjell në jetën e njerëzve një traditë të humbur nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga sunetet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ky është kuptimi i hadithit. Pjesa tjetër çfarë thotë, dhe kush sjell në fe diçka të keqe, pra kush e bën në emër të fesë, e fut në jetën e njerëzve në emër të fesë, ose çdo gjë të keqe që mund të bëjë dikush, do të marrë gjunafet për vete dhe gjunafet e çdo kujt që do bëjë këtë gjë, pa u mangësuar atij as atyre nga gjunat e njëri tjetrit asgjë. Pra nuk mund të hidhet dhe nuk mund të mos merret në konsiderat diçka që është shumë e rëndësishme në fenë tonë, vetëm se është përmend në një libër, prej librave të dietarëve, bidati është dy lloje, është bidati i mirë dhe bidati i keq. Mirë, ky që tha bidati i mirë dhe bidati i keq. Po ta lexojm çfarë ka thënë mbrapa. A ka pas për qëllim kur tha bidati i mirë, sa jesë e mirë? Në fe, shpikje në fe, sa jëmë diçka në fe, apo ka pas për qëllim bidati mirë, një diçka që është prej fes e shdukur, dhe bëhet dikur sebeb që ta ringjalli, këtë ka pas për qëllim. Sepse ai thot, konsiderohet i tillë çdo bidat që i thuhet bidat, po faktikisht ka argumentin në fe. Në shumë gjona për shkak të ndryshimeve të kohëve, që mund të jenë synete dhe synete të forta madje, mirë po njerëzit nga që nuk kanë njohuri nga islami ose zhdukja e fesë dhe e besimit, dhe njerëzit mund të besojnë se po ta bësh një gjë të tillë është bidat. Dhe e kundërta, mund të jenë gjëra që janë bidate, që s'kan lidhje me fenë e Zotit, mirë po njerëzit i kanë bërë aq shumë, dhe aq shumë, dhe aq shumë, saqë njerëzit besojnë se janë prej fesë
ose ndoshta në disa vende mendohet se janë për shtyllave të islamit. Të jap një shembull që njerëzit për shembull nuk e kanë ditë fare, flasin trojet tona që kjo gjë ka qenë prej fesë, el aqika. Bërja e kurbanit kur njeriu bëhet me fëmijë. S'ka qenë, po flas për Shqipërinë, Shqipëria është gjë tjetër. Po flasim trojet shqiptar nuk është s'ka qenë diçka e njohur që aty. Për shembull, të jap një shembull tjetër. Dy synete para akşamit. Ku kanë ekzistuar ndonjëherë dy synete para akşamit? Ndërkohë që aty është i sakt. Katër synete mas dreke. Nuk është s'ka qenë diçka e praktikuar ose diçka e njohur. E të tjera gjëra që janë synete, po faktikisht të humbura. Syneti, shumë synete që njerëz nuk i kanë ditë, në përfaktikisht janë bërë sebeb hoxhallarë që të ringjallin disa synete. E kundërta, në bidate, shumë bidate të rënjohësura, që shumë për njerëz me mendojnë se janë prej fejës dhe po nuk i bënë në këtë gjëra, ke lonë të qka nga feja e Zotit, që faktikisht s'ka asë një lojë originë në fejën e Zotit. Për shembul, kënimi tre herë i kulu valaut për para i kametit. Para se më thiri kametit, muezini këndon tre herë kulu valaut had, pas taj thiret i kametit. Dhikri me gjemat, duaja me gjemat, mas namazin. E të tjera bidate, se nuk është moment e këtu për talin për të ndalë. Erënësishme është që ajeti kura në është një nxitës, që të ringjallët sa më shumë syneti dhe tradita pejgamberit alayhis salam, sepse edhe nëse nuk është gjallë me trupin e tij, nëse është gjallë në mesin tonë me veprat e tij, kjo është një siguri për ne dhe për njerëzit mbar se nuk do të ketë dënim nga i madhi Zot, se Allahu xhelal xhelalu thotë në Kur'an: "Wa ma kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allahu nuk do t'i dënojë njerëzit përderisa ti je në mesin e tyre, e Allahu nuk do të dënojë njerëzit përderisa kanë në mesin e tyre njerëz që i kërkojnë falje Zotit. Atëherë siguria e dytë në ajetin 33 të surës El-Anfal është siguria e istighfarit. Pra përderisa njerëzit i kërkojnë falje Allahu xhelal xhelaluhu dhe i bëjnë istighfar Allahu xhelal xhelaluhu, Allahu xhelal xhelaluhu detyruaj njerëzit nga dënimi i tij. Pra istighfari ka mirësit më dha, istighfari ka mirësit më dha. Dhe një nga mirësit e istighfarit është se erun njeriun, individin dhe popullin ku jeton kjo individ nga dënimi i Zotit. Pra Allahu xhelal xhelaluhu ka dhënë garanci në Kur'an se nuk e dënon një popull që i kërkon falje Allahu xhelal xhelaluhu. Për këtë arsye thonë dietarët pra ajetin numër 33 të surës El-Anfal, ajeti i dy garancive. Ajeti i dy garancive, garancia e parë, prezenca e pejgamberit sa ose synetit ti në një popull, është argument dhe dëshmi dhe, insha Allah ta'ala, siguri që zdo të ketë dënim për këtë popull. Dhe e dyta, nëse ky popull i kërkojnë falje Zotit vazhdimisht për gjunahet e tyre, është një argument, insha Allah, se Zotit i madh ka për t'i ruajtur nga dënimi i ti. Për këtë arsye është mirë që njeriu të shtoj istighfarin. Për këtë arsye është mirë që njeriu në programin e tij ditor të ketë istighfar. Dhe kur themi të ketë istighfar, ta ketë një edukat, le të themi 300 herë, 500 herë në ditë, 1000 herë në ditë, thotë astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sikur më thonë, ma zdo namaz, sikur nga 100 herë, më thonë, ja ku bën 500 herë. Pra nuk është një çudi e madhe për të bërë një ju istighfar, sepse 500 herë istighfar, ndoshta mund të shkojnë 5 minuta. Ama ti është sigur se nëse njëri edukon veten e tij me istighfar, pastrohet, lehtësohet, se ta përjamen e sasre, me lezim e istighfar, gja'alë Allahu lehu min kulli hemmin, faraja'u min kulli dhikin, makhraja'u rëzakahu min hajthu, la jahtisib. Kush e edukon veten e tij me istighfar, Allahu për çdo breng do t'i japi zgjidhje, për çdo vështirësi do t'i japi lehtësim dhe do ta furnizojë Zoti nga rrethana që ai kurrë nuk i ka menduar. Për këtë arsye të pejgamberi sa sem prej dhikreve dhe formave të istighfarit ti ka qenë që sa herë ulej në i takim
i kërkon të falje Zotit Xhelaluhu, thoshte estagfirullah, më shumë se 70 herë, më shumë se 100 herë. Thot njëri prej sahabeve, kur uleshim me pejgamberin ose në një mëxhis, e dëgjoheshim që thonte shumë shpesh, Rabbi ghfir warham, o Zot më fal, o Zot më mëshiro. Për këtë arsye është mirë që njëri ta bëj edukat, ta bëj edukat të tijen istighfarin. Kjo ishte diçka mbi ajetin 33 të surës Al-Anfal. A dhe ka ardhë një pyetje, thotë, cilë është gjykimi për të bërë tekfir mbi dietarët? Ç'është tekfiri njëherë si fenomen dhe pastaj të shohim mëtutje. Tekfir është fenomeni i deklarimit si të pa fe të një personi. Pyetja dytë, cili ka të drejtën dhe kompetencën për të shpallë njerëzit si jo besimtarë? Të gjithë dietarët islamit kanë rënë dakord se kjo nuk është kompetencë e masave, edhe jo çdo individi. Madje kanë thënë, edhe dietarët nuk duhet merren me këtë punë, përveç se errasikhina fil ilmi, një, edhe el kudatu, dy. Dy kategorit që ju lejohet merren me këtë temë janë errasikhina fil ilmi, dietarët e mëdhenj. Dy, el kudat, kadit, ose gjukatsit. Gjukatsit i duhet, sepse do të bëj ndarjen e trashëgimisë në raport me njohurin mbi personin, se është besimtar apo nuk është besimtar. Çështja e martesës, çështja e divorcit, e tjerë, shumë gjëra kanë bënë me këtë temë, për këtë arsye gjukatsit i duhet një rezultat mbi personin. Kategoria e dytë, rasikhun e filen. Pse kanë dhënë të kushtin, rasikhun e filen, dietarët, si më thënë, e thelluar në shkencat e islamit, sepse nuk është gjë e lehtë që njeriu të merret me këtë temë. Për këtë arsye ka një parim bazë në të gjitha librat e akides ose në librat e doktrinës islame që thotë la nukefiru ahadem min ahli l'qibla, nuk bëhet qafir asnjë musliman. Kjo është origjina. Po mirë, në qofë se një musliman shfaq kufër, kanë thonë, qofë se një musliman shfaq kufër, atëherë duhet plotësu disa pika që dalim tek përfundimi. Cilat janë pika? Kanë thonë iqamatul hujja, umtinaul mawani'i, sjellja e argumentit dhe largimi i pengesave. Për këtë arsye kanë thënë leysa kullu man nataqa bil kufri au fa'ala kufran yukaffar, jo çdo njeri që shpreh fjalë kufri, pra fjalë mosbesimi, apo vepron veprime kufri, mosbesimi, shpallet jo besimtar. Deri kur është kjo hapësirë, derisa ky njeri të jetë i qartë se çfarë po bën. Dhe mos ketë mes ti dhe kuptimit të gjës që po bën asnjë lloj pengese. Si më thonë, e pam njeri që po i bie në sejdë një varri. Gjëja pa që nga shkon në mend, këtë veprim është i lejuar në islam apo jo? Së është i lejuar. Këtë veprim është kufër, ti bish në sejdë krijesës, apo ti bish në sejdë një varri, pa me t'jashme duket që është kufër edhe pikë. Vin tek personin fjalë. Personin fjalë, as nuk e di se ç'është sejdja, as nuk e din se këtu më tan ka varr. Po thjesht aty ka qenë duke bërë stërvitje. Po, Xhafir, në këtë rast?
A ka qenë duke po stërvit zdi farë, as varrin, as sërten, bon zbonajt, ka qenë duke po stërvit, edhe ka qenë stërvitja për balë varrit, për balë statujës. Kjo quhet pengesë, ose personi nuk e ka ditë që këtë veprim është ndaluar, ka kujtu se është diçka e mirë, me që ka pa dhe njërës tjerë që e kanë bëgët punë, ka kujtu se kjo është gjë e mirë. Ose dikush i ka thonë, ne nuk e dim ngjarjen, thjeshtimi duke pa një person që është duke e bëgët veprim, me për dikush i ka thonë që po nuk e bëne këtë punë, kam për të vra. Ne e kemi shumë të lesë, imi duke pa një situatë, mirë po nuk i dim rrethanat. Atër momentin që ne i sjellim argumentat, momentin që ne largojmë të gjitha pengesat që mund t'jenë shkaqe që ky njeri mos kuptoj mirë gjën, pastaj dilet në përfundim. Edhe nëse dilet në përfundim, kanë thënë kjo punë i duhet lënë kujt, atyre që janë kompetent, që do të thotë, e zejm u sqaru, as një loj pengese dhe ky vazhdoj në këtë punë. Si me thënë, u plotësum të gjitha dhe u largun të gjitha pengesat. A shpallët qafir pyetje, a shpallët qafir në këtë rast personë apo jo? U plotësum gjitha, s'ka asnjë lloj pengese, dhe ky njeri vazhdon të bëjë sejdë statujës. Ka mbetë edhe një gjë, cilë është ajo gjëja? Largimi i dyshimeve të këty njerëz që e kanë çuar në këtë punë. Pra sikur të kishte gjykim fetar, ky njeri merret edhe pa tjetër duhet përballet me një njeri të ditur, i cili e pyet dhe e dëgjon argumentat përse në këtij njeriu. Pra nuk është e lehtë që të gjykosh për njëri se për një veprim ka bëu kufër. S'është e lehtë. Për shembull, pa transportuar një herë foton e një udhëhecit, një shteti islam, kishte shkuar tek një varr i një sultanit që ka ndrujet kush e di se kur më përpara. Edhe këj po bëndë të dua, edhe komentet e idiotve dhe njërës të smurë mendorë, kështu janë këta njërës, ja thoshte se si bëndë kufër këj udhëheqës. Po ti mërë zotni, ke qenë aty prezent dhe gjove se qëfar po thoshtaj? Mund shkoj di kushtek një varë edhe të bëjt dua për të vdekurin. Ti kënoj një surë Kurani, si pas ati mendimi që lejot me i kënu Kurani të vdekurit. Për shembull, ai mund të jetë duke u lutur për vdekurin. Ti nga fotoja e gjykove, edhe sikur ekstremi ky njeri e zejm ekstremi ky njeri në këtë foto po i lutej të vdekurit, a mund ta shpallësh kafir sipas Islamit? Jo. Derisa ta takosh dhe ti thua zor zotni, kam paqë ishte duke bëu këtë veprimin. Përse po e bësh? Çfarë po bësh ai herë? Pyetja e parë, çfarë po bëje? Dhe pyetja e dytë, përse po e bëje? Dhe pyetja e tretë, ç'të çoj ty që të bësh një veprim të tillë? Ku i ke argumentet? Dhe nëse të gjitha këto mbarojnë, atëherë duhet me gjetë ti njeriu një dietar i cili i largon dyshimet, sepse ai mund të jetë në një ambient dhe një mjedis të tillë që nuk ka problem që njeriu të lutet Zotit nëpërmjet vdekurit. E përdor të vdekurin si ndërmjetësues. Po nuk i lutet vdekurit. Thot ky vdekurin më ndërmjetson tek Allahu. Okej, ne e dim shumë mirë që kjo nuk lejohet në fen tonë, është bidat. Okej. Po them ky njeriu është rrit në popull dhe ky popull këtë lloj besimi ka. Atëherë nëse është puna kështu, s'mund ta shpallësh tjetër çafir. Sepse nëse drejtë me këtë logjik, Antoni Bier që ti shpallësh shumë musliman çafira ndërkohë që nuk e thotë të Zoti, as nuk e thotë të pejgamberi sallallahu. Ne kemi raste në kohën e pejgamberi sallallahu që situata ka qenë shumë e qartë dhe pejgamberi sallallahu ka ndaluar që ta shpallësh tjetrin qafir. Siç është rasti i hadithit të Usamet ibn Zeidit, siç është rasti i hadithit të Khalid ibn Walidit, siç është rasti i Hatib ibn Abi Beltas. Pra në raste të qarta që në pamjet jashtme duket sikur personi ka mohu në atë që ka bërë, po faktikisht pejgamberi sa se me ka justifiku. Justifikojnë në gjashijun dhe i fali gjenazën, edhe pse ka vdek me kryshin qaf dhe ka gjyku me ligjet jot islamit. Justifikojnë Hatib ibn Abi Beltas, kur Omeri tha pejgamberi zotin me lërtja heq kokën këti munafiku,
Çfarë kishte bërë Hati ibn Abi Balta? A e dini çfarë kishte bërë? Cili ishte mëkati i tij? Kush e din? Mëkati i Hatib ibn Abi Baltas. Spionoi pejgamberin alayhi salatu wasalam tek qafirat. Çdo thot spionosh pejgamberin alayhi salam tek qafirat. Cili është gjykimi i Islamit për këtë? Ska dyshim se në anën teorike është mohim. Në pejgamberin alayhi salam shfarë tha? Lëro Omer se ky ka prezantuar Bedrin. Përderisa ka prezantuar Bedr, ka diçka që e ka. Pse e bëre, i tha? Tha pejgamberi i Zotit, ju po shkonit të çironit Mekë. Dhe gjithë secili për jush kishte njerëz në Mekë, përveç unë, përveç meje. Thot familja ime ishte e vetme, pa fis, pa fare fis, pa asgjë. Dhe unë e dija shumë mirë që vajtja jonë në Mekë si triumfator, normalisht që paria, ke parasysh si puna e thuhet që Ulkonjës ja kishte hëngër klysht Luani. Dhe kur shkoi Ulkonja tek strofa e vet dhe nuk i gjeti klysht, pyeti, i than, ti ka ngrënë Luani? Jo, tha, e di unë, tha, kush mi ka ngrënë klysht, tha. Kush, i than, tha, mi ka ngrënë Delja. Edhe ata mi fjalë, muslimanës se puna aty në që kur kanë një problem me serbët, shajnë turkun. Ke parti politikanët, si dëmos ato të Kosovës, ratës e çuditshme, analistësh, për edhe që kur kanë një problem me serbin, nuk merë me serbin, a, turku thotë në e boni këtë punë. Këta po shkollin si trumfator, gjithë ushtria, po shkollin Mekë, dhe gjithë këta kishin fis atje, përveç këti që kishte vetëm familjen e ti, as far, as fis, as gjak. Këj tani për zbut situatën dhe të gëmenu për familjen e ti, se mos po ja marrin penga, mos po ja vrasin, se e ke parasysh, shkroi një letër dhe tha, profeti, sallallahu alajhi wasallam, po niset drejt Mekës për ta çliruar. Ja dha letrën një gruaje, ajo e futi në gërshetin e flokëve edhe niset. E kapin tek ajo që sot i thonë e Bjarali dhe Lholejfe, aty e kapin edhe i thonë në dzire letrën, se këtë një kështë thonë pejgamberisë, no? Jo, thotë e s'ka mësi letër. I thonë do të kontrollojmë, i thotë e më kontrolloni. E kontrollojmë si gjenë asin letër. Pejgamberisë në kështë thonë që e ka jo letër. Nëse e kërcënojnë dhe pasaj e zgjidhi gërshetin e saj dhe e nxori letrën. Dhe e gjetën këtë letrën. Mirë, kjo letrë rrezikon të jetën e kujt? Rrezikon të jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sepse vajtja në Mekë ka qenë enigmë. Në përgjithësi, të gjitha ekspeditat luftarake që ka ndërmarrë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kanë qenë enigmë, përveç asaj të Tebukut që ka qenë e hapur. Të gjitha të tjerat enigmë. Stregonte se çfarë do bëjmë. Si një lloj strategjie për të fsheh, si më thon, dhe që armiqt të gjetë pa përgatitur. E rëndësishme. Pra, në pamje të parë, të spionosh pejgamberin e selam, vune në rrezik kë jetën e pejgamberit e selam. Po mirë, ky sahabiu e boni këtë veprim me njetin që të vente në rrezik jetën e pejgamberit e selam, kokën e pejgamberit e selam. Po jo, ky boni një gabim, kaq. Nuk e analizoi ka gjatë dhe e boni veprimin. Kur tha Omer radiallahu anhu, o pejgamberi i Zotit, më lërt ja hiq kokën këtij munafiku, pejgamberi sa se më tha lërë, sepse është prej aty në njerëz që kanë prezantuar Bedrin. Pa një njerëz që ka prezantuar Bedrin, nuk mund të jetë munafik. Sepse ka garancinë nga Zoti, çdo njerëz që ka prezantuar Bedrin. Si më thënë, nuk mund të harrohet kontributi i dikujt për ngritjen e fesë dhe besimin. Edhe në rastin e Hatib ibn Abi Baltas, kontributi i tij për fen dhe për besimin në rastin e Bedrit është një kontribut që nuk mund ta zëvendësojë askush. Ka thënë Zoti i Madh për ata që kanë prezantuar Bedrin, bëni më sot çfarë të doni, jeni të falur.
Ose rasti tham i kujt, është rasti tjetër i Nexhashiut, i cili në asnjë moment nuk ka deklaruar hapta se është bërë musliman. Sepse po ta deklaron të hapta se është bërë musliman, rrezikon të jetën tij. E raste tjera, rasti i personit i cili tha la ilaha illallah dhe Khalid ibn Ali Osama ibn Zaid Evrau, dhe kërë pyti pejgamberi sa sëllem, si e bërë në tha, mbasi e tha fjallën la ilaha illallah. Tha o pejgamberi Zotit e tha prej frikës, dhe faktikisht po ta shofësh nga jashtë prej frikës e tha. Tha ishim në luft, sahabiu të regon thot, ishim në luft, dhe njëri po bënd të kërdin ndër muslimanët. Pra njoni prej idhujtarëve po bënd të kërdin ndër muslimanët. Dhe i sa Usama ibn Zaid e vunin shinjestër dhe ju vun. Dhe i tha o tha e zunin një vend që e s'kishtë nga të lunte, dhe kur bërë i gati të godasi, me shpat a i tha la ilaha illallah. Kjo vetëm e plotsoj. Dhe si që kishtë e këtu lartë të qoj dhe i poshtë. Kërë edhe të përgjamerit sa se më erdi të lafdrojë, tha përgjamerit sa, e ke parasur shta filanin që po bon të kërdin? Tha po, që ndodhi me të? Tha ju vuna mëra, pa tha, dhe i sa e zunë në një vend keqë. Tha, dhe kur o bëra gati, tha, për ta vrarë, a i tha la ilaha illallah. Po ti që bërë, i tha përgjamerit sa, tha thjesht vazhdova, pra e plotsova detyret, mision. I tha pejgamberi sa si tha e vrave mas i tha la ilaha illallah. Tha pejgamberi Zotit e tha prej frikës. Tha pejgamberi sa sem, qëfar do të bësh ti me fjallën la ilaha illallah kur të dalim për para Zotit. Tha aj shumë për përsëriti pejgamberi a.s. Aj shumë përsëriti, aj shumë përsëriti. Tha sa që do të dëshiroja që mos t'isha bërë musliman dhe atë dite. Aj shumë më mërzit pejgamberi sa sem. Khalid ibn al-Walidi shkon në një fshat madh. Dhe normalisht përpara se të kishte përplasje, i fton në Islam. Dhe ata në vend për thon eslemna, jemi bërë musliman, thon sabina. Sabina, ata kishin për qëllim kemi ndjekur fen tuaj. Mirë po sabina kishte për qëllim jemi bër, kishte edhe kuptim tjetër. Sabina do të thonë jemi futur në fen e sabinëve. Mirë po ato nuk e shprehen mirë. Dhe Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu vazhdoi. Kur e merr vesh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ngren duart nga qielli dhe tha: "Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid." Tha o Allahu Zotim, un jam i pafajshëm dhe heq dorë nga ajo që ka bërë Khalidi. Dhe u mërzit shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se duhet që Khalidi t'u mësonte, ora çka keni për qëllim me fjalën sabina? Ti pyeste, si tha sabitum? U gëzu bismillah. Mëshojeni me emrin e Zotit. Çka duhet të them me këtë? Duhet të them me këtë që kjo punë nuk është punë individësh. Dhe kjo detyrë nuk është detyrë e lehtë. Për këtë arsye sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men qala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Kush i thot vllajt të tij o qafir, ose je qafir, o i pafe, faqad ba'a biha ahaduhuma. Njëri prej tyre është i pafe. Që do të thotë nëse nëse i thot tjetrit o i pafe, dhe është në rregull, faktikisht ajo të kthehet ty. Për këtë arsye edhe dietarët kanë sjellë rregulla të përgjithshme në këtë temë dhe nuk kanë lejuar që individët apo masat merren me këtë gjë. Kjo vlen për gjithë njerëzit. Mirë po pyetja thotë, cili është gjykimi i tekfirit mbi dietarët? Ne po themi individët dhe njerëzit e thjesht nuk bën dhe nuk lejohet që ti shpallësh si jo besimtar. E jo më dietarët. Absolutisht nuk lejohet. Sepse njëri i ditur, pavarësisht artikulimit, pavarësisht mënyrës se si shprehet, nuk lejohet në asnjë mënyrë. Pra nëse shpallje qafire një muslimani është endaluar në fenë tonë,
shpallja e qafirit një dietar është edhe më ndaluar, edhe më rënd, edhe më e keqe. Për këtë arsye, kjo lloj sjellje dhe kjo lloj edukate nuk është as pak sjellje dhe edukat islame. As nuk është, si më thënë, një simptom e besimit të shëndosh. A themi ne që shembulli ynë është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ku gjejnë këta njerëz shembull nga jeta e pejgamberit alajhi salatu wasallam që ka shpallë ndonjëherë shokët e tij si qafira? Ku gjejnë? Madje ne gjejmë sjellje krejt ndryshe nga jeta e pejgamberit alajhi salatu wasallam për ta shtuajturit munafikët. Munafikët janë përmend në Kur'an, apo jo? Një pyetje shumë thjesht. Cilët kanë qenë munafikët e Medinës? Përveç një personi që e ka deklaruar vetë, Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Ky e ka deklaruar vetë. Për të tjerët, kush më jep një emër tjetër të një personi që ka qenë munafik në Medinë, për të cilët Zoti ka zbrit ajete në surën Tobe dhe për cilët Zoti ka zbrit ajete në surën El Munafikun? S'tihet kush janë, përveç një person. A nuk din dhe pejgamberi alayhis salam që të pak të shokve ti më të afër të tregon të emrat e munafikve? Sua ka tregu përveç një personi. Kush ka qenë ai? Hudhaifa ibnul Yaman, radiallahu ta'ala. Një person e ka ditë, vetëm një person. As kush tjetër. Emrat e ty në nuk dihen se kush kanë qenë. Vetëm se emri Abdullah ibn Ubej ibn Selulit. Pra njerëz janë munafik, çdo të thotë munafik. Jo besimtar në pamje të, jo besimtar në të vërtetë dhe besimtar në pamje të jashtme. Pra nëse pejgamberi sa nuk ka shpallë qafirat. Qafirat sigurt. Thjesht i ka lënë në emërtimin e tyre të përgjithshëm. Janë shfaqë si musliman, i ka trajtu si musliman. Vjen dikush dhe thot, gjykon djetarë, thot, filan djetarë, thot, si që thoshtë e pytësi, është qafir. La ilaha illallah. Por nëse ky djetari që ti e shpallë qafir, është qafir, ti bje ti e shfarë, ti bje ti e shë qifut, ti e shë ateist, ti e shë, pëse nëse djetarë shpallë qafir nga ti, atër ti të shfarë je. Ti jo do të kesh shpallje nga qielli, i bjerë t'jesh jo besimtar. O do t'jesh i një feje tjetër që do të shkatrosh islamin dhe do të thyesh referencat e muslimanve, duke i shpall dietarët në mesin e ty nësi jo besimtar. Për këtë arsye, këta e njërës të sëmur, këta e njërës të sëmur, këta e njërës problematik. Dhe falenderoni Zotin, nëse Zoti u amundson që të gjoni për tyre deklaratat tila. Në momentin që të gjoni për tyre deklaratat tila, elhamdulillah, keni një argument shumë të fort se duhet largoni për këtyre njerëzve, për këtyre grupimeve, për këtyre sjelljeve. Këta nuk janë njerëz të shëndetshëm në besimin tonë. Janë o njerëz që paguhen nga, si më thënë, organizma jashtë islamit për shkatruar fenë dhe besimin, ose janë mendime ekstremiste brënda islamit nga grupet e devijuar dhe grupet e humbura, cilat her mas here shfaqen mikrobet dhe viruset e tyre në ymet, si që ka ndodhë kohëve të fundit në Balkan për shembull, që janë shfaq viktima prej vlezëve tanë që flisrin edhe gjuhën Shqipe, po që faktikisht s'kan lidhje me akiden e vërtet dhe besimin e vërtet të ehlis sunetit dhe atë që kanë predikuar xhallarët në këto vende prej shekujsh dhe vazhdojnë predikojnë edhe sot e kësaj dite. Prandaj, unë mendoj se është një mirësi dhe bekim prej Zotit, nëse Zoti ta mundëson që të dëgjosh ndonjë deklaratë të tillë prej tyne. Pse? Sepse ti më njëherë kupton se me çfarë ke të bësh. Ose ke të bësh me një lëm ekstremiste që është jashtë normave të ehlis sunetit, ose këtë bësh me një njëri i cili është armik i islamit, po thjesht po përdor islamin për të futur përçarje dhe për të futur urrëtitë në mesin, dhe armiqësinë në mesin
e muslimanëve. Sa kohë? Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë tek besimtari në shtimin e rrezikut? Rrezku në gjuhën arabe do të thotë furnizim, jo risku, siç dihet në gjuhën shqipe që është rreziku mbi diçka, ka rrezik, ka risk, ka përqindja e rrezikut sa është, pra sa është rreziku. Ndërsa rrezik r z dhe qaf është furnizim. Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë në shtimin e rrezikut? Një e para dhe më e rëndësishme është të lidhesh me atë që ka emrin furnizues. Një emër të Allahut është Ar-Razzaq. Ar-Razzaq furnizuesi. Kështu që duhet me rregullu punët me të madhin fare me Allahun xhela xhelalu. Me Zotin e madh duhet me i pas punët mirë, lidhjet me i pas mirë me Zotin. E dyta, me i bo dua Allahu xhela xhelaluhu, me i lutë Zotit. Si që i lutë i pejgamberi sa asem, gjdo më ngjes, i lutë i dhe thoshte, Allahu me inni e se eluke ilmen, nafian, o rizkan, tajiben, o amelen, më të kabbela. Lutë i pejgamberi sa asem, gjdo ditë ngjes dhe thoshte, o Allah, o Zot, me furnizo, me dijet do bishme, me furnizim të pastër dhe halal dhe me veprat pranuara. Duaja. 3. Falja namazit. Rregullisht. Pse? Sepse ai njeriu që fal namazin është nën kujdesin e Zotit. Dhe në momentin që jeni nën kujdesin e Zotit, Allahu xhelel xhelaluhu nuk do ta lejë pa furnizim dhe pa mbështetje të dashurin e tij dhe robin e tij. Sepse një që fal namaz është pa gjuna, një që fal namaz është afër Allahut. Dhe një që fal namaz nuk ka për të tradhtuar nga Zoti që ajo fytyrë që i bjerë në sejdë Allahut të poshtrohet për të qenë lypsën dyert e njerëzve. 4. Të bësh sebepet. Të bësh sebepet. Pejgamberi alayhis salam ka kullot delet e banorëve të Mekës dhe merte një shpërblim shumë vogël, dhe këtë e bënde me knajsi. Daud a.s. qepte parzmore, të thurte parzmore, dhe me të jetonte. Dhe kështu pe ja merte Zotit, ka njetu me djersin e baldit. Ka thënë dhe ja merte Zotit, gjëja më e mirë që mund bëjë njëri unë jetë në kësaj bote është që të ushqehet me djersin e ti. Pastaj thoshte, ka qenë Daudi a.s. që ushqehi me djersin e ti, pra pejgamber vëtë Zotit, me djersin dhe me mundin e ti. Pra ti duhet bërë sebepet që do të thotë të gjitha shkaqet dhe lodhjet dhe mundet për të furnizuar me furnizim të pastër dhe halal. Për këtë arsye kanë thonë, er-rizqu fis-sama yajib al-bahthu anhu fil-ard. Rizku pra furnizimi është në qiell, o fisema i rizku kum. Në qiell është furnizimi, po duhet me e kërku në tokë. Furnizimi është në qiell, mirë po duhet me e kërku furnizimin në tokë. O fisema i rizku kum, o ma tu adun. Në qiell është furnizimi juaj, dhe qëfar ka premtuar Zoti, do t'ju vinë nga qiellin. Atëherë të bësh sebepet, që do të thotë, të arsimohesh, të specializohesh, të mundohesh, dhe mos të lësh asnjë sebep, mos të lësh asnjë shkak, pa e shfrytëzu, derisa të shkosh tek furnizimi halal. Për këtë arsye në hadithin e saktë, kanë ardhur dy prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë duke shpërndar plaçkën e luftës. Thot, kur na pa, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na pa që ishin të shëndetshëm, me sa duke ka qenë muskuloz, me eshin e palesër, ndoshta këto. Thot, kur na pa, thot që ishin të shëndetshëm dhe ishin mirë, na tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po deshët ju jap, ama duhet ta dini, se në qofë se nuk e meritoni e keni haram të merëni.
Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "El-yedul ulya khairun wa habbu ila Allah min el-yedis sufla." Dora që jep dhe shpenzon është më e vlerësuar tek Zoti dhe më e dashur tek Zoti sesa dora që kërkon. Thonë këto dy sahabët, pasha Zotin mas asaj dite, s'kemi kërku asgjë derisa kemi vdekur. Thonë disa shokë të tyre, këtyne të dyve, që ju ka ndodhur historia, edhe kur ju binte diçka nga dereja, nuk i thojte dikujt ma jep, e nalonte dhe vend, zbriste dhe e merte vet, duke mos kërku ma asgjë prej askujt. Pra me i bo se bepe, nësa të rinjë njëri ju të presi, me shprese ndoshta në një moment mund t'i hapet në një hapësirë për punë, kjo nuk është normal. Për këtë arsye, tha pejgamberi sa në hadithin tjetër, që të marrin do njëri për jush, litarin dhe sopatën të shkojnë në mal, të bëj dru, është më e dashur tek Allahu xhënel xhelaluhu, se sa të ri dhe të kërkoj për njerëzve. Të mori litarin edhe sopatën, njërë litarin, njërë sopatën e kuptum, për litarin pëse duhet ta merrte? Ha? Do t'i lidhë dru, do t'i majtë në qafë, do t'i majtë në zhvim, e kupton më vërë? Më mirë, thot, me e bo kështu, se sa me kërku për njerëzën, kupton? Sa lartë që ndronë feja e Zotit, dhe sa shumë ka dasht feja e Zotit nga i njëri ju, sepse njëri cili lypë, së është normal. Ose rasti tjetër, kur i tha Omerit, dijet, a fjala Omerit, dhe Allah në, ta qëfar bënë, tha? Kjo rritë në gjami, ta qëfar bënë, i tha? Tha unë rria adhoroj Zotin, ishte njëri që, mashallah, rritë adhoron dhe Zotin në gjami. I tha Omerit, dhe Allah në, tha ku ha dhe ku pi? Ku ha dhe ku pi? Tha vlaj, kishte një vlak, merim në i puna me një tregti, edhe vlaj, tha. Tha Omer radiallahu anhu, pasha Allahun, vllai jot është më i mirë tek Zoti se sa ti. Tha pasha Allahun, vllai jot është më i mirë tek Zoti se sa ti. Se nuk mund të certifikohesh ti me adhurimin e Zotit, e të hajshëm kurriz bosh parazit. Kur se përdor fen për parazitizëm, ky se ka kuptu fen. Ose rasti tjetër, kur i gjujti njonit me shkop. Dhe i tha, nuk e din ti, i tha që qieli nuk derdhë arë dhe argjen, e din punë, mos prit gjen nga qieli. Atër bërja e shkaqeve dhe sebebeve, është një arsye shumë e madhe. Arsye tjetër që e nimon njëri që Zoti i madhë t'i hapi rizun, është istighfar i shpesht. Të bëj istighfar, istighfar, ta edukoj vetën e ti me istighfar, të kërkoj falje Zotit për gjinofëve ti. Një arsye tjetër që Zoti t'i hapi dyrë të rizun njëriut, është përkushtimi dhe devotshmëria, si që thotë Zotin Kuran, si kur ata të ishin të devotshëm dhe të përkushtuar ndaj Zotit, do të aqelnin cesaret e furnizimit nga qieli dhe do të amundsonim që të dilnin cesaret dhe mirësitë e Zotit nga topa. Prej gjonave që ja mundësën njëjët që ti letësot që është i arizmut është lidhja e fort në Kuranin. Po mirë, në njerë duke si kur këto gjona ne bëjmë çbëjmë dhe i kthejmë tek feja, po faktikisht nuk është ky qëllimi për Zotin. Nuk është ky qëllimi. Po këto janë argumentat për sa i përket pyetjes në fjalë. Po për shkak kush argumenti që leximi i Kuranit shton rrezikun. Allahu xhelel xhelalu ka thënë Kur'an, Kitabun Mubarak. Ky libër është i bekuar nga Zoti. Dhe çdo njeri që merret me Kur'anin, me leximin e Kur'anit, me mësimin e Kur'anit, Allahu xhelel xhelalu ka pritur marrësi, ka pritur begati. Se Zotit thot këj libë është i bekuar. Pra ledzimi i Kurani s'jel mbarësi, thot Zotit është libër i mbarësive Kurani. Dhe e fundit fare, shtimi i salavateve mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shto sa më shumë salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa më shumë ti shtosh salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aq më shumë Zotit i madh ka për të cilë dyrt e rizku. Jo, ta mbyll me këtë të fundit, që është në hadithin e hadithin që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot men arada an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Kush dëshiron që t'i shtohet rrezku pa kufi dhe kush dëshiron që ta harrojë vdekja e tij
ti shtyhet vdekja e ti, le të ruaj lidhjet me farefisin dhe me gjakun e ti. Mbaj lidhjet me gjakun, me farefisin fort. Vizitoj, nimoj, qëndroj pran, Zoti i madh, në përmjet për jamërës osem, ka garantuar se Allahu Xhelel Xhelaluhu do të ashtoj rizkun. E fundit fare, jip sadaka. Qa të jap sadaka, tha unë s'kam për vete, jip s'ka problem. Jip se Zoti i madh ka garantu se kush jep, Allahu ka përja kompensu. Mësoje vetën tate, mosri vetëm duke prit apo qa mund të vi. Mësoje vetën tate me dhonë. Ti jesh i sigur se Allahu Xhelel Xhelaluhu ka për ta kompensuar minimalisht në këtë botë 10 fish. E vetë një gjë që minimumin e shpërblimin në këtë botë ka minimalisht 10 fish është sadakaja. Po mund të shkoj edhe 70 fish, mund të shkoj edhe 700 fish. Çka përmend Zoti në Kur'an? Jip. Edhe nëse nuk ke, aq sa ke, nuk ka problem. Se ta bëjë me sosën, një dirhem tek Zoti u vlerësu më shumë se 100.000 dirhem. Tha, si nodhe kjo pejgamberi i Zotit, tha dikush kishte 2 dirhem dhe dha 1 dirhem. Ky faktikisht dha gjysmën e pasunisë së tij. Dhe dikush kishte jashtë masë dirhem dhe dha vetëm 100.000. Pra me kuptimin që njeriu i vjen shpërblimi sipas niyetit që ka pas në zemër, dhe Allahu e din më së miri. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salam, ala, rasulillah, thot, cilat janë disa nga shkaqet që çojnë në paksimin e imanit. Imani është që njëu të besoj me zemrë dhe me shpirt, imani është që njëu të deklaroj besimin e ti me gjuhën e ti, duke thënë, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Imani është që njëu të veproj në sajtë asaj që beson dhe të punoj. Për këtë arsye kanë thënë, jezidu bita'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani shtohet me punë të mira, me vepra të mira, me adhurime dhe paksohet me gjunahe. Për këtë arsye, një nga shkaqet kryesore të rënjes apo të rritjes së besimit janë punët e mira ose punët e këqija. Nuk është se ka një filozofi të madhe. Çështja e imanit është si puna e një baterie që nëse u shqen dhe i sjell lënd, ajo ka energji dhe punon fuqishëm. Qose ja pakson lëndën bazë, fuqia dhe energjia e saj bie dhe bie dhe bie, derisa të mbetet siç ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e njohur, hadithin e errësirës, ditë e gjykimit. A keni dëgjuar për hadithin e errësirës? Do të vinë një moment ditën e gjykimit që do të shuhet çdo dritë. Dhe gjithë secili do t'i ndizet drita dhe nuri sipas besimit që ka pas në jetën e kësaj bote. Dhe me këtë nur dhe me këtë dritë do të kaloj urën e siratit, do të lehtësoj Zoti kalimin ose do ta vështirësoj kalimin e urës siratit. Ka për e tyre ta që drita e tyre do t'je si drita e djelit. E s'ka së lështë shqetsimin. Dhe ka për e tyre që drita e tyre do t'je si drita e kandilit, ka thënë e nakosa e lambave. Dhe ka për e tyre që drita e tyre do t'je ta si drita e hënës, dhe ka për e tyre që drita e tyre do t'je si drita e një ylli, të mall, dhe ka për e tyre që drita e tyre do t'je si drita e një ylli, po të vogël, nuk është se jep në gjithmonë. Dhe ka prej tyre që drita e tij është vetëm në shenjat e abdesit të tij. Gjymtyrët e abdesit i kthehen në dritë dhe ka prej tyre ta që nuri i tij dhe drita e tij është në ibhami. Ibham i thon ti gjisht thojt. Sa ju kadu mërëten o ju të fa u mërëten, herë nizët dhe herë fikët. Edhe logaritit i një që është duke ecë me dritën e thojtë,
çasikletit madhë. Po edhe në këtë botë, po ta shifshë këtë tipin, këshu ka qenë, i lovë fare. Edhe në dynja, i lovë fare. Kur ta shifshë në jërë në gjami, mashallah, do të mështru gosti se kartë filani. Aqë rallë e shifshë ftyrë në gjami, për shemë. Ku bojë fjalë për haromeve dhe për gjinove, ku do i shifshë i selfie. Slejte, vend pashku në harome në gjinove. Madje edhe kë guruja kështë shku me e pa jërë, se si i bekon të njërzit. Atëherë pyetja ishte, thot, cilat janë shkaqet që ështojnë, apo e paksojnë. Themi, përgjigja kryesore është, bëvë veprat mira të të shtohet. Bëvë veprat fia të të paksohet. Ka thënë Zotin në Kur'an, ata cilat kërë rizohen fjalët e Zotit, ju shtohet besimi. Për këta është kjo dihet botërisht në besimin e Ahlusunetit, që besimi sa më shumë veprat mira shtohet dhe rritet, dhe sa më shumë veprat fia të paksohet. Po mirë, cilat janë disa nga shkaqet që ndikojnë që njeriu të forcohet besimi, apo që ndikojnë në të kundërtë që njeriu të bjerë imani dhe besimi. Faktikisht, kjo qefin e vetë si pyetje e ka trajtohet trajtim të veçantë, të special, po përmendim shkurt pa humbur kohën. Një, ndjesia e mbikëqyrjes së Allahut në çdo moment. Një nga shkaqet që ty ta shtojnë besimin është ta ndjesh gjithmonë Zotin. Dhe kundërta, kur humbet kjo lloj ndjesie nga njeriu, automatikisht fillojnë dhe tolerancat, rënjët e tjere tjere. Sa e ndjen njeriu Zotin, që Zotin më po e shetë, po e mbikëqyrë? Një. E dyta, lidhja e njeriu të fort me botën tjetër. Sa më i lidh tjetë njeriu me botën tjetër, aq më shumë nxitet për të bërë vepra të mira. Dhe sa më i ftoft tjetë njeriu nga lidhja e tij me botën tjetër, aq edhe më shumë bie nga veprat e mira. 3. Kujdesi ndaj namazit. Kujdesi ndaj namazit. Nuk ka tregues më të mirë për imanin e mirë se sa namazi i njeriu. Dhe nuk ka tregues për rënjën e besimit të njeriu se sa problemi i namazit të tij. Shifë veten tatë. Unë gjeta një fjalë shumë bukur dhe postova djem duke. Thash llogarit sikur ti flasësh njerëzve siç fal namaz. Ti, kur falë namaz, je për para Zotit. Po të flasët më i shokët, të tushë, që në vasetë rëve mirë, si të këngë shme, të që ka shme pasalu të menç. Kur se namaz, në në lërë për në më namë, për të më vlajnë, e hake dha, thoshte, ju kelle me lëmuluk, pse kështu ju flitet mbretërve, ti shokut nuk i flet në këtë gju, ju mbretit të mbretërve, Zotit qieve dhe togës. 3 ajetet e Kuranit. Ka thënë Zoti në Kuran këtë që po them. Kur lexohen ajetet e Kuranit shtohet imani dhe besimi. Që do të thotë kur nuk lexohen, bie imani dhe besimi. 4 përmendja e madhit Zot. Përmendja e Zotit. Kur përmendet Zoti shtohet niveli i imanit dhe i besimit. Kur harrohet Zoti, bie imani dhe besimi. 5 bërja e gjunaheve të mëdha e shkatron. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi se gjunahet e mëdha el mubiqat. El mubiqat në gjuhën shqipe çdo thot el mubiqat do thot shkatruese. Që do thot ti mund të kesh bë punë të mira, po me diçka që bën nga këto gjunahe të mëdha i dhe flakën gjithçka. Dhe më rrezikshmja e gjunaheve të mëdha ose një diçka që si më thon është pothuajse tek gjitha gjunahet e mëdha është për shkak të gjuhës njeriu. Prandaj kujdes me gjuhën. Ruajtja nga gjunahet dhe nga mëkatet e mëdha. Që është tregues i rënjes së besimit apo tregues se njeriu është mirë me besimin e tij. E pesta ose e gjashta është që ti të rish me njerëz dhe me një shoqëri e cila është mirë në besim. Se do të marri me vete. Dhe të largosh në një shoqëri e cila është denigruar në besim se do të marri me vete, do të bëj si vetja. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as-sahibu kanë thënë është si proverb, kanë thënë as-sahibu sahibun, shoku të merr me vete.
Dhe pejgamberi sa se më ka thënë, el mërë u aladini khalidi, njëri është në fejnë e shokut ti. Njëri që ka shok në ngusht. E fundit fare është të prezentosh, ose të mos prezentosh, prezentime së mos prezentime. Prezentimin ato vene ku përmenet Zoti, automatikisht ashton iman dhe besimin. Mos prezentimi është një shkak dhe një arsye më shumë që njëri të bjerë imanin dhe besimin. E fundit fare, lutë ju Allahu Gjellë Gjellaru që ty të ashtoj iman dhe besimin. Se ai që ka ndorë imanet tona, është Allahu Gjellë Gjellaru. E mënyra më shkurtër që të shtohet imanet dhe besimin, është të kërkosh një gjotë tilë Allahu. Nëse do të shtohet imanet dhe besimin, kërkoja Allahu Gjellë Gjellaru. Kërkoja Allahu. Lutë ju Allahu Gjellë Gjellaru. Për këtë arsye ka qenë prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që o Allah, o Zoti im, ma forco dhe përmirso fenë dhe besimin tim, sepse është çështja më e rëndësishme për mua. Thoshte kush? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Lënja ose mos lënja e istighfarit. Bërja e istighfarit e rrit imanin dhe besimin, se pastron nga gjunahet, e nëse pastron gjunahet rritën gradët. Lënja mas dora e istighfarit dhe mos bërja e istighfar, ty tash, domethënë ta ul besimin, sepse edhe gjunahet të shtohen. Duhet më pas parasysh edhe diçka që nga njëherë njeriu sprovohet me besimin e tij si një sprovë nga Zoti, a do ta kërkoj apo jo. Nga njëherë njeriu është shumë mirë, është shumë mirë. Dhe një moment caktuar përjeton një boshllik në imanin e tij. Nëse njeriu kërkon prej Zotit me njëherë që t'ja rikthej imanin dhe besimin e ti, Allahu Gjellë Gjellaru do t'ja mundsoj t'a shijoj sërish. Edhe nëse njëri ju knaqet me gjendjen e re, që faktikisht është sprov për të, Allahu Gjellë Gjellaru do t'a lejnë gjendjen e ti. Allahu Gjellaru. Për këta arsye, në më thonë, me i pas punë të mirë me Zotit, shtohet imanin dhe besimin. E fjallën me i pas punë mirë me Zotin nuk është as filozofi, as nuk është lafologji, por është diçka që ka nevoj për veprime konkrete, për sjellje konkrete. Lusë Allah në më të gjelarë në që të në falit, në më shërojë gjithve, e të në ashtoj imanin dhe besimin, e të në ruaj nga paksimi imanit edhe i besimit.